Me gjithse po përflitej që prej muajt korrek për një romans të re. Këngëtarja shqiptare Beberexha vendosi të zyrtarizoj lidhjen e saj në muajin shtator. Në një foto ku kishte mbuluar portretin e partnerit, ai i uronte ditëlindjen dashurisë së saj të re, të cilët i kishte dhuruar një makinë të markës Ferrari. Nuk vonoi shumë dhe mediat e huaja e zbuluan identitetin e mashkullit misterios, i cili ka bërë për vete këngëtarë. I dashur i saj i ri është Kean Safari, i cili e ka bërë beben të e për të lumë të këto kohë. Madje këngëtarja ka treguar se dhe familja saj e do shumë. Për më tepër, Beberexha ndjenë se është i duheri dhe nuk është habi që gjërat të bëhen akoma më tepër serioze mes tyre dhe pse jo të kemi ndonjë fejes. Subscribe kanalin tim që cilë të reja te, fundit nga show Bizi Vendor. Dysha u shfaq për herë të parë bashkë të kapur për dorën në muajin mars, por askush nuk dinte asnjë detaj për partnerin e bebës. Kjo është romanca e parë që këngëtarja e bën publike. Beberexha, e cila muajin e kaluar festoi ditëlindjen e 31, konfirmoi lidhjen e saj duke puthur partnerin. Në një intervistë, Bebe është hapur për herë të parë kësaj teme, ndërsa e ka konsideruar si të duar. Por pas kësaj, bukuroshja bjonde ka treguar se ndihet e lumtur kur është në shoqërinë e tij, sidomos gjatë pandemisë koronavirus.